më rri në oborin e bujtinës, bujtinë e jukave, e zonjës dashurie Zeja. E takoj, ja ku është. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, si kaloni? Mirë se gjem e dashur dashuri. Apo jo? Mirë se erdhët, gjithashtu knaqësi. Jeni shumë e njohur, jo vetëm në Peshkopi, po në gjithë Shqipërinë tani. Fal punës suaj, talentit tuaj, sakrificave tuaj gjithashtu. Që kam përshtypjen fillojnë herët, shumë herët për juve. Do të bëj pak historinë e jetës suaj fillimisht, pastaj edhe të jufkave tuaja këtu në zonën ku banoni. Unë quhem Dashurie Zerja, mbiemri i bashortit. Unë kam lindur në Sllatinë të Dibrës. Nësa mbiemri juaj, më falni? Çollaku. Çollaku, shumë bukur. Po. Jam rritur në familje me pjestar, mbi 40 pjestar. Një familje madhe, me tradita, me punë, me sakrifica, në Sllatinë të Dibrës. Në Sllatinë, zonë malore është? Zonë malore, po, zonë malore. Mm-hmm. Njën nga fshatrat e Dibrës, ku 6 muaj ka qënë më përpara se edhe klima ka ndryshuar, ka qënë dimër, dhe 6 muaj ishte behar. Po? Jemi rritur me shumë pjestar, me një dashamirësi për punën. Familje madhe. Familje madhe. Unë fatkeqësisht mamaja ndroi jetë në moshë shumë të re dhe unë jam rritur me babën, gjyshërit dhe gjyshet. Ku atje ka filluar piknisja jetës tonë, gjyshet na mësonin se si të gatunim. Bravo. Si të rritemi me dëshirën për punë, bravo, me sinqeritetin për punë. Dhe ndër këto gjithë gatimet tradicionale që ka Dibra, ato na mësonin, mbaj mend, isha shumë e vogël se si gjyshet gatunin jufkat, që sot quhet jufkan, por në fakt në zonën time ato quhen petas. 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 Mm-hmm. Po, është një fjalë e vjetër. Mm-hmm. Petas në fakt prodhonin vetëm në muajt e verës. Mm-hmm. Në muajin korrik për shkak të kushteve klimatike, mm-hmm, se donin nxehtësi. Me grurin që blunim, grurin e ri, dhe gruri gjithashtu blui në mënyrë artizanale, me mullim me ujë, besoj. Po, me mullim me ujë dhe jo me kushtet e sotshme. Jo me makineri. Me makineri dhe kur bëhenin petat në shtëpi, vinte era gjithë fshatit, gjithë lagjes. Sa bukur. Po, dhe kryesisht ishte një pjatë për miqt. Aha, pjata pare që për miqt. Pjata kryesore, për miqt. Mund të haje edhe në mëngjes, mm-hmm, për njerëzit që merrnin ditën e nisnin ditën me punë, të lodhshme, se çdo kush besoj se pa punuar nuk vjen asnjë rezultat. Asgjë nuk bie nga qielli, dashuri. Po, me punë. Edhe me punë gjithçka. Po, dhe familja ime shquhej për këtë veçori, ishin njerëz shumë punëtor, shumë të besës, shumë mikpritës, gjyshim, ishte bujar dhe sofra e tij rrinte sofra, jo vetëm një sofër, po sofra të shumta rrinin shtruar çdo nat duke pritur dhe për cilë misafir. Po. Dhe më that aty pra, aty fillon dashuria juaj për punën? Për punën, nga që ne ngelëm vetëm mas pasaj dëshira të merresh me jufkat, me petasin. Po, thash prej fillim mëra, unë isha 12 vjeç. Kur e morë për herë të parë mami dhe mëra grurin. Po, e kuptoj mëra, i themi ne për hajse ndibër, që unë të ushtroj zanatin e një amvise shpije, nga që di motrat ishin të martuarat, vëllezrit ishin të pamartuar, dhe doja të ndimoja babën sa do pak në punët, sepse i sakrifikoj jetën duke në arritur, duke ma rolin e difisht të nënës dhe të babës, duke në arritur 8 fëmi, edhe ndimoja sa do pak, jo të bëj një byrek, jo të bëj pak petas për dimër. Bravo. Edhe këshu vitët ikën, u rritëm, kalova moshën 18 vjeçare dhe u martova, u martova në qytetin e Peshkopis. Një jetë tjetër krejtësisht, besoj. Krejtësisht, po. U shkëputa nga Sllatina dhe edhe Peshkopi. Nga Sllatina, po, në Peshkopi. Bravo. Dhe isha ere, edhe të bashorti, po gjeta një familje, një vjehër shumë punëtore, dhe atë konsideroja nën, se ishte edhe ajo kishte pas fatin që të ngelë të jetime në moshë shumë të re dhe u bashkuam si nën e bi bashkë dhe këtu në Dibër ato e njinin me emrin Jufka dhe jo Petas, dhe ajo më mësoj çdo vit në muajin gusht dhe korrik ne prodhonim jufka duke thirrë shumë gra për të na ndihmuar. Pra gjetet edhe në familjen e burrit, gjithashtu gjetet. Po, një anvis që gatuante
Jo petas, por juvka, e njëta gjë, është. E njëta gjë. Me mill grurit të zi. Veçori ishte në atë kohë që përdori vetëm mill i grurit, vestë fshatit. Vestë fshatit. Po. Dhe qumësht normal, qumësht i lopës. Okay. Po. Nga fshatra. Pastaj filluat këtu. Filluat këtu pra të bënit juvka. Po, ishte një periudhë që u bë kjo lëvizje nga qytetin e u vendosëm në tokat e Vjerrit, mbë prindërve të bashortit. Dhe duke menduar se si mund të sillim të ardhurat për familjen, duke ju kushtuar familjes, un pata rastin që në një farë moshe un të filloj përsëri ta përçoj traditën në Breza, ta ruaj këtë traditën prodhimin e jufkave. Dhe kaq ishe me fëmin? Isha me fëmit, ishin të rritur dhe kishin nevojë për pjesën ekonomike. Bravo. Për të sill të ardhurat në familje. Bashorti punonte linjën Peshkopi Tiranë, fëmijët ishin të shkëlqyer po në mësime dhe unë do bëja çmos që fëmijët e mi mos të linin mos të lisha parë si muar. I keni ruajtur ende besoj disa nga ato veglat e thjeshta, mjetet e punës po themi kështu të thjeshta. Po, i kemi. Ndoshta brumi akoma vezët, sofra ndoshta ku gatuhet dikur, edhe si petka. Mund të shihni pas pak. Mund të shkojmë edhe të rikthejmë pa kohë nga pas? Pa tjetër, se jo. Faleminderit, faleminderit. Ju ndjekim.